ti e meriton më vun kërkim për ty, me të kërku, me të lypa në e këtej, më zhytë në tonë ato realitete, me zhytë turt në ferën, në dhomë, të keqe, përqa, për me gjerë për asaj situatet. Ti e meriton me të bajtë në kra, ti e meriton me të vun i shpatola, me të vun nalte më nalte, ti e meriton me thirë tjertë për ty, e me gzu për ty, me ba fest për ty, pse se je i qmushëm, je i qmushëm, je i jashtëzakonshëm, dhe shnia jeme është kaq e panalshme për ty, sa që asgjë nuk mundet me e fike me e shkatruate. Ti e meriton me ba fest për ty, sepse të kam kriju prej dashnisë teme, e është dashnia ajo që t'jep vlerë, është dashnia ajo që mon identitetin tënd vërtet. Prandaj Krishti Zot na kërkon për me na pështu, sepse dashnia s'don me t'lon kur në baltën e të keqes.